Përshëndetje, mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Stacy, unë jam Eleni. Bashkë jemi Stacy Eleni Zilfo. Sot te kanali jon vi kemi bruar një super vlog ose challenge, nuk e di. Beni si të doni, thunja si të doni. E kemi vazhduar me një manjur të ndryshme. Jemi në makinë me Dajen edhe me dashurën e Dajes. What's your name? What's your name? Mai bucur, i keni shikuar. Edhe si keni, si e kanë thonë, jemi në makinë pse sot me nimin, që me një app do hikim me disa venda horror. Si e ka emri në app? Randonautica. Shpresojmë të na çojë me disa vena me vërtet horror edhe jo ashtu vetëm koti. Edhe si mund shikoni pak telefoni ashtu go është tu traballu pak. Ne jemi nisur nga pak. Është ora 8 gati 9, 9:10. Edhe ke vazhduar me ja tani do të vazhdoj. Okej. Okay. Edhe do ja dërgojmë. Atëherë guys, ne arritëm. Nga, çe besoj arritëm. Por si më thon, është një vend pak që s'ka si gjë fare. Ka një kancello, është një cancel e ca disa pema edhe është të frit pakera e dita një për ja tërkoj pak e shikoni pak po, shikoni edhe kështu është kretë veni si tja vejme? Ikim ndryshim vene kejim pak frik karmata lota ka i qik frik pak po si, si të bone me kalu këtë kancelën në stish? Ne s'kemi as shkallë me vete. Se jo me la pojnë se la shkallë Këtë edhe im shkallën. Me zë në gazon neve E? Me zë në gazon neve magina E, të ndryshim vene? Jo, jo, s'kam friko. Jam i vetë miqon. Merë Carlota. Po, po. Në që përvona me hik. A, për subscribe të ri, e Carlota është italiane, edhe zdi me, nuk di me fol shqip, por e kupton. Po, e kupton. Eko. Edhe gjëra se ka përthon droj, thot në italishtë, do ja le i shkruj këtu poshtë. Subscribe. No. Oh guys, ne c'è. Aia, zoti ma. Shikoni, po pse drishesh kështu? Po, shkret mëll, do. A shkret mëll. E du do ki mëll. Duhet i gjome e prej, sepse është tip një, si me thonë, është... është fili elettrici, non elettrici. Ma io non lo so, con l'app è impossibile perché se ci porta il posto del cancello chiuso, amore, io non so come entrare. O se Britney. Do të provojmë për forcë me ikni vend tjetër, sepse aje më prish nuk kapet, po kem duket, si me thonë, mi inspiron të si shpi, sepse ishte, guys, nuk mund të thënia si gjarë, të është shpia, nuk shikohet, po atë të poshtë, kësaj spemes, është shpia edhe, tipo, ata më hite, po më lenë vetëm, kua, tu lënë nëmë, po më tam frikë vetëm, po guys, ja, është unë shtu frikë tani. Atëherë guys, tani jemi të hikë me një vend tjetër, sepse këto i shiket mëdhë, edhe Gio ka pa një... Një makinë vjetër. Një makinë vjetër. Edhe me vërtet shumë frikë, e edhe sepse është ora 96 minuta, është të hikë edhe djeli, që gati, edhe... Edhe ma shumë erët ma frikë është. Ne shiket një ndonjërë, vëzhdojmë të shesh, sepse kina frikë, dojmë me shesh. Po më vërtet, bo frikë, edhe sepse jemi... Edhe afto, afto, edhe pse unë shte qikë të verë, pse ishte shumë ajer, fresë. Një ndik një vend tjetër, edhe me këto vendet shumë të erëta, nuk unë shte një gjaj mirë, me ikë, por në jetë e përru, sa me po...
me provu me bën experience të re. Është tëre e parë se e bëjmë sepse... Për na kina 4 vetë, se në vitës të i Selene e mjafë. Për mas me pas frikë na 4 vetë jasë. Carlotta, Eleni, Gjelvi dhe Stacy. Pikë ja jorë lërgë, mindi ku kina për të sos ka për qenë erët. Me vërtet, është jorë rrugë ga edhe pak më. Gati jorë rrugë edhe do t'jetë erët, sepse tani djeli hiku me vërtet. Nuk kamo. Po, edhe 20 minuta hiku. E, kina bo i orë rrugë kotë. Po, tu paska i shpia. Shikoni, tu shpia. E paskin... Ja pakët. Ja, tu shpia që nga shkullë, kretë, bre. Si në paskin hiq. Shikoni, disin Helenin në Karlotë. Ha? Këtë qura? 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 Stace, kina bo gjithë këtë rrugë këtë. Tu pas ka ma shumë baldë që e. Ta bëjmë kështu. E tani, mbese me hika të ku ishim, të marim ata randonautika, edhe ti themi se të na qoj me disa vjena këtu afer, mas me hika koma ty. E? Po. Përvojmë. Po që jabë se më ke dificjeti sa. Këto jetojnë. Po, ndoshta ka pës... Këtu ishim si kjo shpia, po kjo shpia këtu e pas kënë shkull. Pas ka i ka vite. Mas gjej një flori. Ma guardate që e pilon ta me dhe la casa se kërë ma. Scusate, credo che là ci sono delle persone che stanno guardando pure male. O nuk jam të vasi gjo. Ma guardate. Ikim. Ma di që un minuto. Ikim. Andiam. Atere guys, ne 12 minute dhe rrim të destinacioni e i re edhe shpresim të në gjejmë e vërte një shpi se për forë se dhe gjejmë. Rafa, ke video është fail se nuk e gjejmë. Nuk do jetë fail, sepse video të ona nuk janë as njëherë fail, as fake. Të rëton dhe thot medal nga prima uscita, ta heshin dritën sepse no, aspetta. Guys, oh mio Dio, pensavo fosse un signore. Per soldi qui no, ma siamo tutta qui to se sei sti nie burre. Se noi il film. Qua sta sticto zot nanimo. Espressoi me. Hai la macchina Luca. Jemi vetë, vetëm ne, çe këtu nuk është asnjë. Janë shën shpia. Jenë shpia, si me thonë, pa drita të... Vekje... Të vjetra. Shikon, jemi veç... Ne, koni këtu kemi edhe pak rrugë. Edhe... Edhe një... është të tunardhe pak frikë. Badonë, stesë. Ops. Tu jele. Së mërë. Edhe tani është të tunardhe pak frikë. Edhe për para kemi thonë kështu, po tani me vërte, guys, jemi ne me makinen, me një rrugë. Pas njeri. Edhe unë disa herë themë është një burë. Edhe thujna italian të nuk e dita një. Sepse kam shikuar disa video kështu. Se ka disa miza se flukturojnë. Edhe kur janë miza, do me thonë se ka ndo një gjoshë se nuk shkon mirë. Që do me thonë se është një fantazm. Si thuet në shqip? Fantazm, po e soj. Demone, këta gjëra këto. Edhe me shenë një misë nuk është mirë thejtë, thunë, nuk e ditë anim. Kuindi shpërse mirë. Sojnë të venë në këshumë këtë musikote, tu që kjo që nga më malerëgë si para. 14 minuta. Po së nuk ishti, sa ishte për para? Për kjo? Pse 14 minuta? Aspeta, azita të verojë. Ka ishte shtu më hy frika. Sa ishte, ishte 4 minuta? Po. Era nuk... O, zoti madhë. Ankora? O... Këtë e në mërë? A ti të në njëtërë? Po... Po nuk është të quë mërë që zio? Po të këtë e në mërë? Janë 3 minuta
pse kemi bër, ne jemi shqiptare dhe jemi furbo dhe bëj rrugat ma gjata. Jo, ma çon gjata, ma të shkurtra. Por po ishin 14 minuta tani. A po kthem rapsh. Po. O guys, me vërtet, ma mi kalo sopra, Po po të sipër. O no. Do vesh sistër boj. Do hiki ma të sipër. Shikoni atë. Oh my god. No, no, no. Po zi zi zi. No, no, no. Ushti, ushti. Maskini frej. No, edhe sepse unë ndjeme është diçka se nuk është u ikë, nuk di. Keni për ndjenje? Keshja? Po. Wow. O, mjë dio. Ska të atë? No, s'pare. Qa është kjo? No, guys. Kësa për shto? No, kësa? Ku e unë barë? Tu dhe afusim kom. O mio dio. Tani ta parkoj makinën. Çe parkoj makinën? O dio, cos'è la cosa? O mio dio. Guys, shikoni aty. Na i non sto scherzando, niente, ma no. E fa ishte kaq. Ora. Na, guys, o mio dio. Flutron she the cash. Zio, mi sdera ta mancam frigo, mi sdera te. Blocco. No, era automaticamente. Come si dice? Un pipistrello. Pipistrello, oh madre. Scamper dai nga macchina. No. No, ma no. Come si dice? Flock. No. No, zio, ma sdali nga macchina, man. Shiko, stai, shiko. Zio, ma sbossi jo, man. Oddio. No, sto dalim nga makina. No, non scherzare. No, stiamo scherzando, vero? No. Oh, non chiamo. Oh, no. Zio, non puoi scegliere si gio. No. Zio, non puoi scegliere si gio, ma se cam freak. Guys, cam freak, on sound total. Nuk di po do... Fikin dritët. Jemi vënë me parkues. Është një bar, është një lokal se nuk bojnë më as i gjo, sepse si për është besoj. Biro e abandonato. Po provojmë të mungojmë? Okej, no. Tani më vërtet është shumë errët. Po provojmë të. No. Si, provojmë të. Oh, zoti madh. No, un kam frikë me dal nga makina. Po un kam një njëri komen mu. Okej. Si, no kam për. No. Andiamo. Prit, zia, io non mi sento, no, io non mi Prit, sento. Aman, ma sfiga. Ma sei fricazzac, ma schini fric. No, Elvis. Beh, non Elvis, chi no. N'ha poi gitt gedruga, non Elvis, ha dico. Oh, zio, vieni, amo t'vish me ma hap derin këto? Aman, se kam fric. Carli, scegliamo insieme uno. No, allora, e tu accendi la tua torcia? Bashk, ni, due, tre, hape. No, aspetta. Aiuto. Cos'era? Ciosto, guys. Pse duhet flash, bëje flash me tatin. Pse dro jemi edhe ne tu exageru. Po me vërtej ka zë tremin. Porka, në aspeti këmi të shumë. O Dora. Nuk di shiko. O shiko e të. Shiko. Ati e një. Me i gjo me dro ka njeri me mor shpulla. No, sam tuta. Nuk jam tuta. Vaj. Problemi është si sa dalim për makine vëzhdojmë me bo keg se unë tani kam frik një pëse është tali e dora ty edhe ja kam thonë se ndisha pak se unë di se këtu nuk keni më shiko mune sa dalim shiko no dora shiko sa dalim për makine
Ok, se potrebbe. Magari, no, però. Britney, Britney. Forse usciamo anche con. Cioè, parlando con. Wow. Dale, dale, nu construim asta snitani. Nu, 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 nu costă să niată, Mrena. Te ai machina, mă vertea să am tuta, nu chiștea să nii. Chini și... Hai, dar probleme, mă scoate sipă. Dai, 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 hai să fută mea în relot. O, ce la machina. No, cacchio. Ma, mai dietro. Fami, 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 dai. Oh. Oh, și coni si candalu aia machina, candalu. No, tani fi lui. Perché ci sta facendo con la luce? O sto una buona medrita. Una buona medrita. Andiamo. Oh, smachina! Oh, smachina! Sei istetuica, ne! Ti giuro, non lo so... Taci. Oh, snimoz. Dai, non scendiamo, andiamo via. Oh, a te, ragazzi, a ye macchina se carda come acto mrapce, iste macchina se istetuica, ne! Non l'ho sentito. Oh, insomma, erde me controllo. O cacce mrapce! Andiamo per favore. No? Non c'è segnale però, Non c'è segnale. Scaso e fai. Allora, stiate al vino, ma vino non mi va bene lui? Non c'è... Ho sto la dieta, pa dieta, pa iset minuta. Scaso segnale fare, se ci sciogoni. Noi andiamo. Ho sto la dieta, pa dieta, pa iset minuta. Ma io non scendo. Ma io non scendo. Ti provi per headphone? No, io non scendo. Una te stessa, la schiena fritta. A te, ragazzi, noi tani iemi tu provume hic di cugna tu mai dai in questo. Il problema è che se non cricico e tassi non ci ho. Aspetta, callo in te barriere, c'è che barriere? C'è la barriera, te provai me cadu. On te cadu in questo. Ma se mi vete, ta dici? Ca per mora spula, mami. Ok, il problema è che tu hai locali se non costa, non c'è tona a signori tiete. Ce nuk është se nuk jetojnë, nuk bën më as i gjo. Se përshto dhe është shkrujte dhe është blokun nga disa bariera. E të kështu. Ne jemi... Nuk ka shpi e ku është? Nuk ka shpi moj këtu. A të si për në? No. Makin prap. Spen, spen, spen. Spen. Ok. Ce është, guys? E ndigjoni? Po ce është? Atëre, guys, ne arritëm në shtëpi edhe ja kemi thonë këtë babi gjërat. Babi i kard një lampadina jukanize dhe baba thuje me ndimentatë. Do hikim tani dhe bëjmë. Ose ti marë. Edhe në të ti do të bëj kështë, do të ndrojnë sepse kështë nuk mund bëja si gjome. Verte edhe me këta këpucë atëra nuk du mi prishë. Atëre, guys, ne u... No, è una chiesa questa, vi prego. Atre, guys, ne u kemi nis, edhe është këto babi. E në kishë në duke. Ishte i kishë atë ba... Kushe ka thonë? Gjë Elvi. Që është kje? No, no, hes t'ikim për para. Vabbè, e din kush është, ja kanë thonë për para. Jemi t'u ikë prap të veni ku ishe për para, edhe gati një orë rrugë. Edhe... Në babin. U kemi ndru pëse me vërte ka nuk është ka shënzete. Kemi herë shëkpucat të reja, kemi veshat të vjetrat. Edhe... Unë u kam ura ke ato Beatrices. E nuk ka ben. Me makinë mamit, e jemi me makinë mamit. Edhe shpresoj mirë. Mamin e kemi lënë të shtëpia. O, me vërte, shikoni makinën, duket... Ok, e keni shikuar. Ma e më kërë kërë t'i fejma. O, shta je për parshme. Ja kam thonë për para unë. Kushen tu ardhe, ishte kje makina këto. E ancora quella di prima. O shte je për parshme. Tani ja kanë ka, po.
ishte makine për parshme, tani ja kam dërguar, sepse si ju kam thonë përpara ishin disa telekamera edhe nuk dëshim me ndalu. Tani ja kam kap, sepse jemi tu i ke veni se ishin përpara edhe kam prap frikon. E hudi babi me la prem, babi! Babi! Dai! Ma porca zocca! Vedi, no, nuk janë as këta, nuk janë as këta! Nuk janë këta! Babi! Basta! Se zbën lo këta? Si, a makina nuk shifë, as makina këta? Madonna! As makina si shifë, ndë me drita! A do hyëm? A do hyëm nga këto? Shifë stesin, shikoni! Qepër në manu vero! Qaj, qaj! Nga frikon dhe për të makina! Hajde babi, hajde! Qaj ke freddo, e? Si! Atere guys, ne kemi gjetë një shpi, se nuk jeton as një ri. Oshtë ora 11:20 i natës. Edhe kjo shtëpi është shumë, por shumë, shumë, por shumë e madhe edhe frikshme. Po, edhe po kam shumë frikë. Nuk ka drita, s'ka asi gjo, asi makinë, asi gjo. Jemi ne. Në dhe be. Ta hesh nga këto i herë. Edhe... Si he. Drit, babi ja tërgoj. Si. Shikoni se është një aty edhe një është aty se nuk duket se është mblu nga pema. Prej një telefono, Karli. Tesh. Babi ka dritën si detektiv. I një gjithë. Si, si. In tutto që mami ne të përshëndesim, të dumë shumë, eh? Makinat se vi? Shka më punë në makinat. Oh, mio dio. Mbeni pak dritë, këto si ja dërgoj se është shumë e frikshme. O ndo hikë para. Gjë me ti të fleshën ati më këtë telefon. Shikoni këtë shpim, pëse me nuk duke të asë një gjë. Babi ka thonë për pare, imaginoni tani. Tjetë dalin disa kafsha. Në habë e dhe. E dhe dhe bomët. E lidhe ndër një kolombi. Oh, mio dio. O, zoti manë në ujë. Babi, ti do me hyja të me vërte? Paska, pedane, pedane. O, mio dio. Trinë këtu bashkë. Ti du fort. Si, si, si. O, zoti madhë. Fa veramente paura. Pericude. Ma stessi, ma stessi. Hypni se kam frikë. Permesso. Ma permesso un corno. Lato. Jo, ma si po bim palim no. Ua, tu lë në me vërte. Hec, babi se kam frikon. Hec, se jam kërë. Të vi kresi. Kësë më bëkje. Le kuqa. Jemi të shesh. Ma shkë. Atere, këto s'ka si gjotë, no, pritni, më së themi asi, o, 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 babi, ma, ku ishi sta në kafsha? Këto rinë në kafsha? Në pëllajo. Në kolombi. Në pëllajo. No, no. E dhila? Që në përte? Aty, guys, është një derë, po nuk di po nama me hika të shumë. Nama, nama. Nama, nama. Shumë ka pleshtë. Shikoni këtë të gjyra. Valdis. Vaj dendro, kjo t'i godi me... No, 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 në dhe sa qina. Jo sa qina. Vaj, vaj. Va, prit t'u i kap. Vati ka, vati ke kolombi dhe. Ku janë? Ku janë? Ku di jo? No, no, babi, no. Babi, ma, no. Tere, këtu s'ka si gjo. Tre me qik daje, tre plombin. Atere, këtu guys nuk ka si gjo. Ka veç një uqello. Në t'hajnë shpirte. Ele se kanë kapon. Tani po zbrisim, edhe do hikim të shpia tjetër, sepse ka i shpi tjetër. Vërdet, vërdet.
Këto kanë thonë, mizat, mizat nuk qojnë mirë. Këto ka një demone o fantazma, ta dini. Unë një them. Ka rata të shesh. Je të shesh. Më pisë se një salë të dosë. O, da, je, vede sa pisë, vede. Ki skifë. Pa ti je ula do. E, o. Ema në shiuri. Beti, ele, kaj? Ata, kaj? Kaj kaka? No, aja, aja, o, më mi kaj përnë dhe. Më në më divi dhe në zbe. Je. Kaj skifë. Kaj se ono? O, babi, on s'po hyja të, ma gjinat po në mrena. Në mrena, në të mrena. Ele hytë me babi. Ma e ka po mërë në që paura. A do hyjnë atë rjo? Në në entro. Io ho paura che ci chiudano qualcuno. Atere guys, ne besojnë se kja aventura këto në natë, në natën me ne, shpresojnë ju këtë pëlqe edhe besojnë mund të t'i vejmë një pikë. Po. Ju që fartuni? Po, absolutisht. Ti, Eleni? Ti, Carlotta? Po. Shumë e frikshme. Me vërtet. Në kujtu me seriozisht që nuk të frikësojshim gjasme, atë si da bëjmë gjasme. Sa për? Me Covidi, për o tani se kina provu, ku s'ka si njeri shumë e frikshme, shumë. Pas një dritë mrapa, veç ata telefonit. Te imaginoni ju me disë asë i gjojnje, gjdo gjojnë mellë, gjdo gjojnë rëthume për policisë, bari këtë mellë, sa raporten nuk gjo asë i gjojnë mrapa, veç da të fishëllime. Disa kafsha. Kafsha. Shpresim vjë këtë pëlqep, sepse, no, venja një laj. Pastaj erdi makinë. Avash-avash në e kaloj, hiku, ma pa këthevi mrapsh, erdhe avash-avash edhe ato hikem, sepse për sigurin edhe godzve hikem. Shumë e frikshme. Ne shpresim se kja aventura vjë këtë pëlqe, po vjë këtë pëlqyr, bëni like, edhe një subscribe. Follow ne Instagram dhe ne TikTok, e një linku poshtë. Ishin kapë, e? Në bo video në dytë, me dritë. Me dritë. Ose ndoshtë natën me dhe babin e stisit, ndoshtë e iskafri. Por e doni me natën, do të bëja koma ma shumë se ishin vjuza. Ishin mi vjuza. Po. Okej? Po e doni në natën, ta bëjmë 200 mi vjuza. Po. Po kurse e doni me dritë, ishin mi. O shumë e frikshme e dhe kështu. Ne vi dumë fortë, vi puthin, të shifemi me video në radhes. Bye. Bye bye, love you so much. Ciao.